Pavarësisht shiu, tregtarët në Belsh dolën sërish në protest. Këtë radhë nuk mungoi as përballja me policin për bllokimin e rrugës. Në kush ke besim? Në kush ke besim? Në kush ke besim ta lexoj? Pas vendimit të bashkisë për të larguar tregun nga zona e banuar, thonë se nuk do të ndalen deri në zgjedhjen e problemit të tyre. Kemi 3 javë që vim për qark, as punë as gjë. Vemi përplasemi ke bashkia, nuk na del njëri. Ku do vej ky halli jon? Kush do na përgjigjet neve? Protesta do vazhdoj deri sa të jepet rruzgjerë të vi vet kryetari bashkisë këtu. Qofse kryetari bashkisë nuk vjen tek këto bloqe këtu vet. Në atë treg, shtojnë se sigurojnë ato pak të ardhura edhe pse në ditë ndryshme. Shtunën bëhë këtu, të kurën bëhë në fshatin Dragot. Ta përna hegjim për këtu fara, përna qojnë po havrë Dragotit. Ne të shqipër të gjilë domata për shkënë Dragot. Po këta s'kam, po vetëm këtë gjë. Faktikisht shqipë, barikata, që është barikata, që do thotë barikata. Në mbështetje të tyre janë shprehur edhe përfaqësuesit e opozitës në Këshillin Bashkiak, ndërsa nga drejtuesit e bashkisë shtohet se shkaki i zhvendosjes ishte krijimi i hapësirave të duhura për numrin në shtim të turistëve.